Viti 2019 u mbyll me një bilanc negativ për ekonominë, ashtu si në fakt janë mbyllur dhe 6 vitet e fundit. Konsumi në nivelet më të ulta në vite, 49% e shqiptarëve në kushte varfërie, të ardhurat e munguara nga buxheti i shtetit prej 116 milion euro dhe një rënje drastike e besimit në ekonomi nga qytetarët dhe nga bizneset. Ajo që rrezikon tani më Shqipërinë në fshehja e borxhit, njëkohësisht edhe nëpërmjet korporatës së investimeve dhe strukturën e dobët të borxhit publik. Korporata investimeve është një minë me sahat në ekonominë dhe buxhetin e një vendi që është në zgrip të varfërisë. Siç është paralajmëruar dhe nga opozita, kjo korporat nuk ka për qëllim mirëqenien e shqiptarëve, por të vetëm disa individëve që nuk prodhojnë dhe nuk ndihmojnë ekonominë, por vetëm e centralizojnë pushtetin dhe pronat në pak duar, ashtu siç ka ndodhur me çdo fush tjetër të ekonomisë. Me një Shqipëri e vitit 2020 do të jetë një vend i zymt dhe akoma më i varfër.